Sa ka shkuar numri i mjekëve dhe infermierëve, personelit shëndetësor të prekur dhe sa prej tyre janë në spital? Ashtu si që edhe i kemi komunikuar edhe në komunikatën për shtyp, sot janë 49 personel shëndetësor, 32 për cilve janë të shëruar, 17 janë në gjendje të mirë, ndërkohë që vetëm 2 prej tyre janë në spital në gjendje të stabilizuar, ne jemi të gëzuar edhe nga lajmet e fundit. Sa është numri efektive të policisë të prekur nga COVID-19? Nuk ka një ndryshim të numrit të efektive të policisë nga deklarata më parshme ose nga të dhënat më parshme. A shkurtër në karantinë stafi i spitalit të traumës pas aksidentit të dhunës që rezultoi pozitiv dhe pse duhet futen në karantinë kur ato i kanë veshjet e nevojshme? Pas një dyshim, spitali i traumës dhe gjithë spitalet i tjera janë të mirë pajisura me mjetet të mbrojtjes personale, ndërkohë që kanë një staf i cili është i trajnuar në luftë kundër infeksionit me COVID-19, nuk ka asnjë arsye për të mos e bërë detyrën me rigorozitet ashtu siç u kërkohet. Persona dhe sa janë në karantinë shtetërore në Kovalishencë? Në karantinë shtetërore ose Kovalishencën e Ministrisë së Mbrojtjes, gjenden në total 35 persona, ndiqen nga stafi mjekësor për katës, janë në gjendje të mirë. A ka ndryshuar numri i fëmijëve të prekur? E komunikuam dhe sot për shtyp. Ky numër shtohet me 2 fëmijë, janë asimptomatik pa probleme. Në çka faze janë punimet e spitalit karantinë autostradë? Deri tani kapacitetet logjistike dhe personeli mjekësor e kanë përballuar shumë mirë situatën e COVID-19. Në procesin e rritjes së këtyre kapaciteteve po vijohet me procedurat ligjore. A do të dërgoj Shqipëria mjek dhe infermier në Itali, nëse po, sa i lutem? Jo, nëse do të ketë zhvillime, do t'ju bëjmë me dije, pa diskutim. Po bëjmë bisedime për të rinisur usimin pjesërisht për maturantët dhe klasët e nënta, sepse drejtuesit e shkollën në kërkuar i njëtë në kërkuar informacion për nukën në nëzës. Vion tjetë në fuqi, akoma vendimi për mbyllje në institucioneve publike dhe jo publike në Shqipëri.